Do t'jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me drejtoreshën e qendrës së librit me Alda Bardhylin. Mirëmëngjes. Nuk e di nëse na dëgjon. Mirëmëngjes, po, na dëgjon. Mirëmëngjes. Do të ishte intervista e vetme e cila nuk do të konceptoj dot pa një bibliotekë nga mbrapa. Po, ndoshta kështu, këto janë ato që na kishin me librin, edhe shumë mirë kuptohet Do të ishte edhe intervista e parë që nuk do të kishte probleme me audion, meqense për librin, sër që flasim për librin dhe për mësimet, ne kemi probleme me audion. Mirë, ne ju dëgjojmë këtu në studio dhe duam të flasim pak për pikërisht për librin, duket se shumë nga ata të cilët kanë qenë të izoluar në këtë periudhë janë rikthyer prapë librave e kanë shfrytzuar këtë kohë për të lexuar diçka më shumë, ndoshta duke kontribuar kështu në ato statistikat e tmerrshme që mbi 1 milion shqiptarë nuk lexonin më libra. Po, ju e thatë që këto janë kohë që na i kthejnë libri, ndoshta kohë një kohë janë kohë që kërkojnë një lloj reflektimi dhe mendoj që reflektimi më i mirë mund na vijë përmes leximeve dhe librave, është diçka shumë pozitive që këto kohë të rikthehemi ndoshta më shumë se herët e tjera librit për të gjetur, për të mbajtur i pak të raportin e botës, pasi libra kanë shumë aftësi dhe një nga aftësitë e tyre është që vetë na e zotërojnë kohën. Që nga komtarë e libra edhe leximit, i ka gjithë lexuese që këto kohë ndoshta të dalin më shumë leximet e autorëve shqiptarë, për faktin që është shumë mirë që të njohim të pjesë të gjuhës dhe të identitetit tonë që është pasuruar shumë vitet e fundit. A është rritur, me qënë se po diskutonim në lidhje me këtë gjë, a është rritur në fakt të numri i shqitjeve të librave në periudën mars-pril, si pas statistikave që ju keni? Si pas statistikave që ne kemi, por edhe në bot, ka pasur një rritje të numri të shqitjeve të librave, dhe këtë rritje ka ndodhur në platforma të tjera, që ndoshta nuk janë librari, por janë shërbime që vinë për mes librave, shërbimet online të librit. Mua më vjen mirë që ky lloj komunikimi është pasuruar edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri lexuesit çdo ditë shumë po përqafojnë këto forma të reja të komunikimit, siç janë bibliotekat virtuale apo libraritë virtuale, të cilat ofrojnë këtë lloj shërbimi. Në fakt është shumë e rëndësishme se si e merr librin, megjithëse në këtë kohë ky fakt bëhet rëndësishëm për vetë oraret e kufizuara dhe të raportit që kemi me jashtë. Por e rëndësishme është ta marrim librin edhe të kthehemi këto kohë të libri edhe ta duam do shumë atë. Alda, më do më kishte pëlqyer shumë të kisha në studio, të kishim mundësi të bënim dhe një debat pak më të drejtë për drejtë në lidhje me librin, sepse sepse ka nga ata që janë libra dashës dhe ka nga ata që preferojnë media të tjera për të informuar ose për të fantazuar dhe për ta vënë trurin dhe imagjinatën në punë. Un jam një prej tyre, nuk kam arritur dot kur të afeksionohem tek libri, kam lexuar dhe unë në rinin time, sot jo më. Por të them të vërtetën, vazhdoj dhe të jem pro medias tjetër që është vizive, media vizive. Pra ne them do më kishte pëlqyer të kisha në studio. Do përpiqemi që të ta ndryshojmë atë konceptin mbi leximin, pasi edhe media vizive është e rëndësishme, por libri vetë i pa zonësuar, mendoj unë, do të arrijon që gjithë librat e gabuar do të japi listë librash që jam e bindur që do ta kthejnë atë konceptin dhe do të bëjnë që të lidhesh ndoshta më fort me librin. Shikoj, libri siç e thash është media e vjetër ama, mos harroj që është media më e vjetër e komunikimit që ka pas njerëzimi dhe në një farë mënyrë duhet pranojmë që duhet të zhvillohemi, të ecim përpara. Është njësoj sikur të vazhdojmë të dëgjojmë muzikë me xhiradisk ose me kaseta. Libri lidhet me edukimin, lidhet me vazhdimësinë, njerëzimi gjithmonë ka Libri gjithmonë ka shërbyer ta emancipuar shoqëritë për t'i zhvilluar, kështu që shumë mirë që ne t'i rikthehemi kësaj forme kaq të vjetër, kaq të luminuese dhe kaq të domosdoshme për shoqëritë, vendet, njerëzimin, pasi vetëm përmes librave mund të ftohemi dhe mund të plasojmë ide dhe koncepte të reja, pasi mendoj se janë kohë që kanë nevojë për ide, janë kohë që kanë nevojë për
Për të zgjeruar edhe horizonte. A le do ta bëjmë patjetër një debat këtu në studio, do krijojmë një panel pro dhe kundra. Ma beso Alda, un kam filluar fushatën që sa e kam takuar Arionin edhe që bashkunojmë, kam filluar fushatën time në lidhje me librat edhe jam 100% edhe plotësisht dakord me ato që po thoshe. Kështu që për ata që lexojnë, do të bashkohemi me kënaqësi. Për ata që lexojnë, cilat do të ishin librat që ju do të këshillonit në këtë periudhë, të cilat kam përshtypjen duhet të jenë një çik librat lehtë, një lloj libri që do të na fuste në një histori tjetër, ndoshta këto janë të paktën sugjerime që do të vinin nga unë, po nga juve cilat janë ato sugjerime? Ka librat i përshtaten tipologjisë, te tipologjia e lexuesve është ndryshe, por unë do të ftoja dhe do të pëlqente që këto kohë ndoshta të filloheshim më shumë me autorët shqiptar, pasi ka publicistika, libri historik, libri politik apo letërsia shqipe. Kja Shqipe është pasuruar në mënyrë cilësore vitet e fundit. Unë do të rekomandoj autor shqiptar, por edhe autor të huaj të cilët kanë ardhur në gjuhën shqipe dhe me të shqipëruar a shumë mirë. Vitet e fundit është rritur dhe cilësia e shqipërimit. Çdo libër i mirë do të ishte një pesë për mua për lektim, duke mos u ndalur ndoshta në autor të veçantë. Ju librdashësit jeni pak të çuditshëm, sepse një kushdo që është film dashës, për shembull, nuk thotë që çdo film është i bukur. Ha? Kurse ju nuk e di pse keni këtë pasionin të shfrenuar për fjalët e shkruara në letër dhe kudo dhe nga kushdo të jenë të shkruara duket sikur janë mbreslënse. Jo çdo libër është i bukur. Me libra ajo do ta kuptosh që libra ndryshe nga maja, ndryshe struktura apo ndryshe nga format e tjera të artit kanë aftësi edhe kur janë të dobët, edhe kur janë libra cilësorë, arrin të depërtojnë ato fijet njerëzore që ndoshta nuk depërtojnë artet e tjera. Kështu që kjo është aftësi e librave, dhe po që kemi ndoshta kemi më shumë kohë për të endur dhe për ta kuptuar librin, le të ndalemi në libra. Është dimension tjetër që është e vërtetë libri, un jam gatsmus në këtë që them, absolutisht. Ma beso këtë gjë, e kuptoj shumë mirë vlerën që ka libri, por kuptoj dhe gjithashtu që ju që doni librat, sikur jeni pak si target i kështu që sulmoni, jeni target sulmusa, për ata që nuk lexojnë libra. Po sulmon ti njerë. Më duket që... Ja, të japin edhe forca argumenti edhe të bëjnë më të si... Më orator. Kjo është nështë edhe një form tjetër pëse duhet i kthejmë i libri për të ndjerë atë sigurin që ndoshta shpesh këto kohë të kazuara na e cënojnë. Po ne nuk ju paragjykojmë, ne juve nuk ju paragjykojmë. Tani ti po paragjykon, po ti po lexoni libra, ne nuk ju paragjykojmë. Ju që lexoni, ne që nuk e pëlqejmë librin si media, na paragjykoni ama. Nuk besoj që ka media që nuk e pëlqen librin, në një mënyrë ose në një tjetër të gjithë i duam librat edhe atëherë kur nuk i lexojmë, na pëlqejnë ata klishin ata që i lexojnë librat, do themi çfarë ka për te fyre dhe pse neve nuk e ndjejmë apo nuk e lexuam këtë histori, kështu që jam e bindur që pas këtij komunikimi do t'i kthesh librit patjetër sot. Le të shpresojmë. Ndërkohë që ashtu si kurse po thoshim pak më parë, ka ndalë disa forma alternative se si mund përshtatemi me librin, është edhe forma online, ku librat janë online edhe mund të ledzohen për mes teknologjisë. Kështu që, thënë kjo, si ka ndryshuar jeta në qëndrën e librit në këtë periudhë karantine, Alda? Qëndra Kombëtare e Librit dhe Leximit është një institucion i ri, cili ka vetëm pak muaj jetë, si një institucion i ri, mendoj që është në të fazën e vetë të zhvillimit, e cila kërkon, sigurisht që kërkon kohë, por nga ana tjetër, qendra ka është përpjekur që të jetë aktive në këtë format e reja të komunikimit, duke nisur një fushatë mbi rëndësinë e leximit, pasi mendoj që është shumë e rëndësishme, leximi është një formë shumë e rëndësishme për edukimin, për vazhdimsinë, për të ardhmen, e në këto kohë të trazuara, mendoj do të forconte atë ndërgjegje njerëzore të lënduar, le të themi. Por një nga iniciativat e qendrës, që unë do doja ta flisnim ndoshta të mëngjes për gjithat, si një mundësi e mirë për gjithat ata shkrimtarë të cilët më dëgjojnë, është te konkursi Libri i Karantinës. Kemi një konkurs. Po flasim për një konkurs për librin më të mirë të shkruar gjatë periudhës së karantinës, apo jo? Po, është një konkurs i cili po shkon. Po,
Po shkon mirë, edhe pse është java e parë e konkursit, shikoj që ka shumë kërkesa apo ka shumë kureshti për të ditur nga shkrimtar apo autor të rinj për të qenë pjesë e këtij kompeticioni, pasi është shumë e rëndësishme këtë kompeticione dhe një nga format e tjera që mendoj që është e rëndësishme për këtë konkurs, është edhe fakti pasi në fund të kësaj gare dhe festës ide që është edhe pse është e shkurtër, sepse dihet që koha për të shkruar një vepër asnjëherë nuk është e mjaftueshme, shkrimtarët gjithmonë kanë kohë shtesë për të shkruar. Pikërisht, kjo është pyetja, kur do përmbyllet ky konkurs? Ky konkurs do të përmbyllet më 30 qershor, do të kryesohet nga një juri e kryesuar nga Virgjit Muçi dhe emra personalitete të tjera të fushës së letrave dhe në fund të këtij konkursi ne do të kemi dy vepra të çka do të shkëngjite fondit të letërsisë shqipe. Një konkurs i bukur edhe që do t'i stimulonte të gjithë që të merrnin pjesë, ata që sigurisht kanë një dashamirësi jo vetëm për të lexuar, por kësaj herë edhe për të shkruar. Alda, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë lidhje direkte dhe urojmë që të kesh një punë të këndshme, ndoshta do të komunikojmë përsëri në një moment të dytë për të na ardhur me disa tituj konkret në lidhje me atë se çfarë mund sugjeroje për të lexuar në këtë periudhë në një moment të dytë. Faleminderit, edhe ditë të mbarë. Dhe mos haro që kemi një debat të hapur. Do ta zhvillojmë këtu në studio në të ardhmen. Faleminderit edhe një herë dhe pash një ditë sa më të mbarë.